Mirë, jemi kthyer në transmetim të drejt për drejt. Do ndjekim tani kronikën që flet pikërisht për seancën e pyetje-përgjigjeve të ambasadorit amerikan të nominuar për Shqipërinë sot në Senatin amerikan rreth orës 16 të pasdites. Ai ka dhënë qëndrimin e tij për Shqipërinë, po e është pyetur dhe nga senatorë republikanë dhe demokratë. Ndiqen si shprehur dhe rikthehemi në studio. Lufta kundër korrupsionit do të jetë një nga prioritetet kryesore të Eric Wendt, kandidati për ambasador në Shqipëri, i nominuar nga presidenti Donald Trump. Generali me një eksperiencë 34 vjeçare në ushtrinë amerikane raportoi prioritetet e tij përpara Komitetit të Jashtëm në Senatin amerikan, ku lufta kundër korrupsionit dhe trafikut ndërkombëtar të drogës mbante vendin e parë, nëse ai do të konfirmohet në detyrë si ambasador i ardhshëm i SBA-ve në Tiranë. Prioritetet e mia kryesore do të jenë mbrojtja e qytetarëve amerikanë dhe avancimi i interesave amerikane, mbështetja ndaj Shqipërisë në vazhdimin e luftës kundër korrupsionit, si dhe kundër krimit të organizuar ndërkombëtar dhe trafikut të drogës të lidhur me kartelet latinoamerikane të drogës. Do të ndihmoj për t'i bërë Amerikën dhe Shqipërinë më të sigurta. Wendt u pyet specifikisht mbi rolin dhe punën e SPAC, të cilën e vlerësoi si një strukturë të rëndësishme jo politike. Prokurorët i nështrojnë një kontrolli të kujdesshëm për fshirjen dhe testin e poligrafit. Ata kanë hetuesit e tyre speciale dhe byron kombëtare të hetimit. Nëse konfirmohen, do të shtyjë përpara dhe do të mbështes punën e tyre të papolitizuar. Ata kanë komunikim të rregullt me SBA-n. Puna e tyre do të jetë kritike për sa kohë që mbeten të papolitizuar. Një pjesë e debatit u fokusua edhe tek shqetësimet për interesat e njerëzve pranë presidentit Trump në Ballkan. Senator demokrat ngritën dyshime se persona të lidhur me presidentin amerikan mund të përfitojnë nga marrëveshje biznesi në rajon, përfshirë edhe në Shqipëri. Nuk jam në dieni të investimeve personale të familjes Trump në Shqipëri, por nëse ka pyetje mbi ato ndërveprime, do t'ju drejtoja tek ata. Detyra ime si ambasador i SBA-s është të lehtësoj bizneset amerikane, të gjitha bizneset amerikane pa trajtim preferencial apo diskriminues bazuar në personalitete. Detyra ime është të sigurohem që gjërat të bëhen në mënyrën e duhur, që sundimi i ligjit respektohet dhe që fusha e lojës është e barabartë. Gjatë raportimit të tij, ai vlerësoi me superlativa shqiptare të referuar bashkëpunimit që ka patur me trupat shqiptare të misioneve ushtarake në NATO dhe Afganistan. Forcat speciale shqiptare mishërojnë shpirtin luftarak të heroit shqiptar Skënderbeu dhe vetë populli shqiptar është krenar, punëtor dhe mikpritës. Më 13 prill, presidenti Trump propozoi emërimin e generalit në pension si ambasador i ri amerikan në Shqipëri. Gjatë më shumë se 34 viteve shërbim aktiv, ai ka mbajtur disa pozicione të larta komanduese dhe ka drejtuar organizata me deri në mijëra personel ushtarak, civil dhe ndërinstitucional. Shqipëria nuk ka një ambasador të SBA-s që prej largimit të Yuri Kim në vitin 2023, një nominim i moparshëm nga Joe Biden për David Konstelançik, nuk u miratua nga Senati, ku pritet të kaloj edhe kandidatura e Eric Wendt. Mirë, kjo është tema e dytë që kemi parashikuar për mëngjesin e sotme, pikërisht është ambasadori Wendt, të cilin po e shikoni edhe në këtë foto, i cili ka shpallur prioritetet e tij. Do mbështes SPAC, është jo politik dhe i pavarur. Këto kanë qenë Ky ka qenë tokë fjalësh i tij, Nestori, ta nisim me ju. Çdo të thotë kjo gjuhë e drejt për drejt e ambasadorit amerikan dhe për hir të vërtetës kemi një periudhë të gjatë, po të shikoni ka muaj, mos gaboj, të gjitha njoftimet e ambasadës amerikane, fjala SPAC pothuajse është e pa përmendur në asnjë reagim. Pra, që nga momenti kur ishte një zyrtar i lartë amerikan që erdhi në SPAC dhe ishte ai debati për shtyrjen e mandatit të prokurorëve të SPAC-ut, dhe nga i momente tutje nuk kemi patur një politikë aktive diplomatike amerikane në Tiranë në raport me SPAC-un. Po duket sikur tokfjaqësi, domethënë mbështetja e SPAC-ut ka gjetur më tepër vëmendje se çdo gjë tjetër. Tu ka padyshim një të vërtetë, e cila është theksuar në prezantimin e sotëm të kandidatit për ambasador, sepse ende duhet kaloj dhe votimin në Senat, pra si
që është detyrim ligjor, por ajo çfarë mua më bëri përshtypje është edhe një faktor tjetër. Shiko, kemi të bëjmë me një situatë në cilën realisht ndryshe nga sa madje dhe analizë ndryshe i kam mësuar fort i fakti. Sikur ka pasur një tërheqje të interesit amerikan në Shqipëri dhe në rajon. Po. Ky ka qenë perceptimi. Ky prezantimi sotëm tregoi pikërisht kundërtën. Pse e them këtë gjë? E them sepse së pari, jo vetëm ambasadori, i cili më duket se do të quhet edhe kur të emërohet ambasador do të quhet sërish general. Po. Sepse edhe gjua që përdori, edhe statura e tij dhe duket edhe mënyra se si do të operojë, duket që do jetë ndryshe nga gjua diplomatike. Ky është perceptimi. Nga senatorët demokratë morën vesh që kishte edhe një staturë, pothuajse një gjatësi me Edi Ramën. Se ju bë si pyetje. Por nga ana tjetër, edhe pyetjet që u bën, edhe nga vetë senatori janë fjalë dhe nga pjesëtarët e tjerë, duke që kishin një njohuri shumë të madhe për Shqipërinë. Gjë që dëshmon nga ana tjetër që pikërisht vëmendja e Shtetit Bashkuara ndaj Shqipërisë është jo vetëm që e njohin shumë mirë realitetin, por që është një vëmendje e shtuar. Mos harrojmë faktin që është ambasadori i parë që mund vi në gjithë vendet e rajonit Ballkanit Perëndimor, sepse nuk kemi. Kjo është e rëndësishme. Pra është i vetmi vend që do të ketë ambasador. Do të ketë ambasador pas kaq kohësh. Po. Së dyti, kemi një ambasador i cili vjen jo nga karriera diplomatike, por është emërim politik. Dhe ky është një fakt i cili e shton peshën e tij, aq më tepër duke ditur që karriera e tij është ushtarake, pra si general, por njëkohësisht që ka qenë edhe pjesë e strukturave të inteligjencës ushtarake. Dhe kjo dëshmon nga kjo anë, domethënë që vëmendja ndaj Shqipërisë, zhvillimeve, sidomos edhe mënyra se si perceptohet se çfarë i duhet Shqipërisë, duke njohitur edhe problematikat e zhvillimeve të brendshme këtu, dëshmon që kemi të bëjmë me një kujdes të shtuar. Dhe pikërisht për të shtuar jo vetëm thjesht ato elementin e bashkëpunimit, aleancës, gjërat cilat kanë qenë të fjalësat e zakonshëm, sa që prezantojë një ambasador që vjen në Shqipëri, por kemi të hyrë në gjëra konkrete. Dhe gjëja konkrete ka të bëjë pikërisht së pari me mbështetjen ndaj drejtësisë dhe organeve të reja drejtësisë, veçanërisht SPAK. Vërtet, ju nuk keni dëgjuar, ndoshta nuk është elaboruar shumë në median shqiptare kjo lloj fjale, por mos harrojmë faktin që një delegacion i SPAK-ut me krye